Villa dhe motër Armand Lukani dhe Amelda Elezi, të cilët u kapën të martën me tremina me telekomand, kanë dalë sot para gjykatës e Lezhës për të njohur me masën e sigurisë. Gjykata vendosi arrest shtëpie për 21 vjeçaren shtatzën Amelda Elezin, ndërsa vëlla i saj Armand Lukani do të vazhdojë të qëndrojë në qeli, pasi gjykata caktoi masën e sigurisë arrest në burg. Në bazë të provave të paraqitura nga prokuroria, gjykata vlerësoi të ligjshëm arrestimin në flagrancë të detyrinëve, ndërsa më sot ata nuk kanë folur një fjalë në seancën gjyqësore për vlerësimin e masës së sigurisë, e cila u zhvillua me dyert të mbyllura. Gjatë momentit të hyrjes në gjykatë, vëllai i motër shpërthyen në lot, ndërsa i përlotur ishte edhe babai i tyre, i cili qëndronte jashtë ambienteve të gjykatës. Në një prononcim për mediat, Elmi Lukani tha se jetoi në kushtet e vështira ekonomike dhe fëmijët ishin në punë dhe nuk kanë lidhje me minat. Për shkak të gjendjes ekonomike, familjarët nuk kanë patur mundësi as për të paguar avokatin. Çuni ka qenë punë, e dije që ishte në punë. Edhe më lajmëron, erdhi policia, bëri kontroll në shtëpi, ata më thanë që është marrë me, ka me lëndë narkotike, edhe me mina plasë. Ka lidhje me këtë çështje? Prodhon të mina? Ua, si herë, kur? Kur? Çfarë punë bënte? Bujqësi, bujqësi, pastrim, në listë të bimë mjekësore në Vlorë. Është ndaluar ndonjë herë djali juaj? Asnjëherë, asnjëherë. Kjo më... Mendoni si ka përdor kush? Se di. Po, pa tjetër, nuk ku i gjeti atoj. Ku i gjeti që unë. Keni marrë avokat, keni kontaktu? Ja. Si nuk ka mundësi, gjenë ekonomike, dobi. Mendoni se djali juaj është i pafajshëm? Pa tjetër, i pafajshëm. Nga hetimet e prokurorisë rezulton se detyrin të arrestuar ishin vetëm transportues të minave nga Vlora në qytetin e Lezhës, për këtë ishin paguar nga 1000 euro secili, ndërsa po punohet për identifikimin e personit që u kishte dhënë minat për të transportuar dhe destinacionin e tyre. Armand Lukani dhe Amelda Elezi u arrestuan të martën në qytetin e Lezhës dhe gjatë kontrollit të ushtruar ju gjetën 3 mina me telekomand dhe 2.3 kg lëndë narkotike dyshuar marijuan.